Dhe nisim me një band që ka thyer YouTube-in dhe algoritmin e kujtdo tash. Po pse kaq shumë kanë marrë? U keq fare mo. Angine de Poitrine. Në më janë kështu si. Poltron. Tani kjo është një band se shiko tani, shumë njerëz që na ndjekin do thonë, "Ua, e di çfarë po flasin këta." E po jo se është bërë virale. Se është një gjë që është bërë shumë virale. Dhe janë band që luajnë një muzikë, le ta quaj math rock, e quajnë këto no. Nerdat e muzikës. Se po math rock. Math rock, kështu quhet. Tani ç'a bëjnë këta? Këta janë Matematik. E pra po, shiko si është muhabeti. Këta janë dy veta. Njëri luan bateri, super baterist. Po të dy super instrumentistë. Po. Dhe tjetri luan kitare dhe bas njëkohësisht me efekt me një pedal efekti që e bën të përsëritet një sound që ti regjistron. Po, okay. Që do thotë ti luan një ritëm në kitare dhe e regjistron. Po, pak a shumë si ajo, i njëjti efekt është. Dhe këta, ky tipi me basin dhe kitaren luan me atë dhe krijon tinguj, po ka dhe një twist akoma, se ka kitare të modifikuar që ka dhe ca nota të vogla mes atyre notave. Vetëm për të mos marrë kitaristët të dytë. Gjithë kjo, e duan, i duan lekët për vete. Share the attention.